Këta qupa të rëndeshëm u gjendën 17 vite më parë në jug të Konispolit. U zbuluan rastësisht nga një bari i zonës i cili ishte duke kullotur baktit pranë përrojit të manetës rreth 400 metra larg kufirit shqiptaro-grek. Në pranverë në vitit 2006, në përmjet një informacioni të një miku tim, të ndjerë sot, unë shkova dhe i zbuluam rreth 16 qypa të nëmdeshëm të gdhëndura në formacionet konglomerat dhe ranor në afërsi të projit të manetës. Dhe i kemi tituluar tek vëndodhja e tyre qypa të nëmdeshëm të manetës i Konispolit. Kemi informuar në përmjet artikove të medjave dhe njëkohësisht ato janë si një tregus i rral për vëndin tonë, së bashku me ekipat të nëndeshëm të fshatit Qesarat, po në rrethin e Sarandës, dhe analog me to ka edhe në pelgun e Korçës, por origjina e tyre vjen nga dishulli Aziz Vogël dhe kryesisht nga Turqia, ku jepen edhe shumë fshatra dhe qytet të ndërtuara në këto formacione ranore. Studiuesi Alil Shabani tregon se janë gjetur 16 qypa të mëdhenjë. Janë afërsisht 250 cm të gjatë dhe me diametër maksimal rreth 150 cm. Shtrihen në tri grupime dhe ruajnë drejtimin veri përëndimi u glindje, ashtu si kurse edhe brezi gurve gëlqëror mbi ta. Ka dy rrugë kalimi për të vajtur, nga pika e kalimit kufitar të qafë botës dhe nga Konispori që zbret në përmjet një rrugë me emërtimin Udha Turke, me kaldrëm. Por këto rruga e parë është gati e pakalueshme në një teren me bimësi të ullët dhe teren i pjerët. Mendoj se ndërtimi një rruga me kaldrëm 2 metër të gjërë, jo më tepër, do të ishte një zgjidhje për ta vizituar pasi ndodhemi pikërisht tek via kufitare midis dy shteteve dhe janë tepër interesant qypat e nëndeshëm të manetës Konispolit. Është e vështirë që të shikohen të 16, sepse ka bimësi dhe thierna, driza, muriza, të cilat e mbulojnë format e tyre, por karakteristikë e tyre është sepse 5 të parat janë vendosur në formën e një yulli, çuditërisht, dhe janë të lidhur midis tyre në pjesët e barqeve ose të brëndshme. Mendohet se shumica për tyre i përkasin periudës romake. U ndërtua në vitin 48 para erës sonë pas urdhrit që dha Jul Cezari, i cili ishte në luftë me Pompeun. Ai detyroi banorët që të mbushnin qypat e nëndeshëm me dri trabuke gjatë vitit që do të shërbenin si rezerva për ushtrinë e tij. Midis Pompeut dhe Jul Cezarit në territorin e Durrësit dhe Kavajës. Dhe dokumentohet se në vitin 48 Jul Cezari erdhi në Butrin dhe la detyra me anë të një reparti ushtarak special për grumbullimin e drithave të bukës në këtë lugin të lumit Pavëk, dhe pikërisht në fshatin Qesarat dhe këtu të lugin e Vardarit në Konispol. Ky detyrim plotësoi mungesën e drithave të bukës të ushtrisë së Jul Cezarit. Studiuesi Alili jep arsyet përse kjo gjetje lidhet me kohën e Jul Cezarit. Edhe në Konispol ka një lagje të vogël e cila emërtohet me emrin Qesarajs. Hamëndësojmë se Qesarajza e ka marrë këtë emër që në atë periudhë, pasi gjenden e në gjurëm të disa banesave të lashta në këtë lagje dhe rruga nga Qesarajza deri tek qypat e nëndeshëm të manetës që jemi neve tani, është jo më largë se 1 km duke ndjekur shtratin e proj të manetës. Një gërmim ose pastrim i të 16 qypave të nëndeshëm që gjenden në manet, do të japi pa tjetër ndonjë element për bërës në datimit të sakt të tyre, si që janë keramika ose ndonjë monedh që ka ngelur nga punimi i reparteve ushtarake të romake të drejtuara prej Jul Cezarit. Edhepse një zbulim shumë i rëndësishëm historik, pas vitit 2006 nuk ka ndodhur asnjë ekspedit arkeologjike në këtë zonë për të mësuar nëse ka më shumë të tillë. Pjesa më e madhe për tyre janë mbuluar me bimësi dhe janë lënë në harresë.